Nisma e Partisë Demokratike për të bërë tre amendamente kryesore që lidhen me pastrimin e politikës, reformën zgjedhore dhe atë territoriale është vlerësuar nga Bashkimi Evropian. Ambasadori i BE-s në Tiranë, Luigi Soreka, nënvizoi se ndonëse nuk është njohur me draftet, propozimi për ndryshimet ligjore është një detyrë që i takon opozitës. They just been tabled in parliament. Ne ende nuk e kemi pasur mundësinë që ta shohim propozimin dhe në fakt e dim që është dorëzuar në kuvend nga Partia Demokratike. Por siç e thash edhe dje kur prezantova dhe dorëzova Progres raportin vjetor, kjo është demokracia dhe ajo funksionon, se tashmë opozita është rikthyer në kuvend dhe aty ajo po sjell iniciativat e veta të cilat do diskutohen mes majorancës dhe opozitës. I pyetur nëse do të bashkëpunonte me Sali Berishën nëse ky i fundit merr drejtimin e Selis Blu, ambasadori tha se linja e Bashkimit Evropian me Partinë Demokratike do të vazhdoj të mbetet e njëjtë dhe se asgjë nuk do të ndryshoj. Ky qëndrim vjen edhe pse ish kryeministri është shpallur non grata nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Ne punojmë me të gjitha forcat politike. Ne kemi bashkëpunuar me Partinë Demokratike edhe kur ajo ishte jashtë parlamentit dhe do të ndjekim zhvillimet brenda partisë. Asgjë nuk do të ndryshonte. Ne do të vazhdojmë të bashkëpunojmë me të gjitha forcat njësoj. Deklaratat diplomati europiani bëri nga Korça ku mori pjesë në një aktivitet të organizuar nga bashkia e këtij qyteti.